Çfarë është rezistenca insulinike dhe sipas konceptimit tuaj, mos gabojmë, të gjitha sëmundjet kanë në bazë pikërisht këtë rezistencë apo jo? Unë flas ka thot shkenca sot që nuk publikohen në për libra ose në për këto fakultete të mjekësisë, që emrusi përbashk, e kom tha këto në një intervistë, i gjitha smundjeve është rezistenca në insulin. Rezistenca në insulin është, nëse flasëm për diabetin 2, është që trupi ose pankreasi prodhon ma shumë insulin, edhe duke prodhu ma shumë insulin, sigur me prodhu ma shumë zhurëm në këtu, atër ne humbëm të ndigjuarit. Nëse përdorëm dritë ma shumë, një ditë e hupëm të pamërë. Do me thotë që liza tonë kanë receptor të insulinës dhe duke prodhu e trupi glukozë ma shumë, pankreasi prodhon ma shumë insulinë, dhe një ditë që liza e mbyllë derën. Roli i insulinës është dy, me quë glukozën ne që liza tona e për të kriju e energji, andonas trifosfat, dhe duke prodhue shumë, ose duke ushqye gabimisht, me ato ushqimet bëdala, atëre rritët glukoza, insulina prodhohet ma shumë, edhe një ditë duke i lëndu, së është toksike, atëre që liza për të mbrojt vetën, është reziston për të prenu më insulin. Dhe kush ka kjo insulin dhe glukoza? Në gjak. Dhe kështu rritet glukoza, dhe kështu fillojnë inflamacioni. Dhe inflamacioni, si rezultati kësaj rezistencës në insulin, është burim i të gjitha smundjeve në trupin e njerit. Me kancer, me smundje kardiovaskulare. Me që jemi këtu të smundjet, cilat janë smundjet që le temi trajtoni apo shëroni ju me metodat e mjekësisë tuaj funksionale? Të gjitha. Du më tha, qëllimi im, ose qëllimi i kësaj mjekësis funksionale, po tashmë në është qëllimim, është që ti parandalojmë, si preventiv, dhe më dhe sistemi im është, këmë thotë, disa herë ato për parandalim, parashikim, mos të ndodhë, se pastaj menagjimi, si mas ty në doktorëve, është deri në vdekje, e vdekja vjen shumë shpejt, duke menagju, duke marë medikamente ku 68%, si ma studimet në Harvard, jonë toksike, jonë ato efekte ansore që pacienti nuk i kupton, dhe mjekët nuk të spjegojnë për efektet ansore të këtyne medikamente, por të të meri edhe ullë tensionin e ullë glukozen, dhe gjitha e nga bim, kurse diabeti nuk eksiston si smundje, por është si pasoje mos funksionimit të pankreasit e tjera, dhe është në natyren e njeri që posë që se i largojmë shkaktarit, që mjekësia konvencionale nuk merët me shkakun, po me pasoja, atëherë ne i jekëm shkakun nuk eksiston mos mundja. Pikërisht tek diabeti, duke qenë edhe një nga smundjet më të përhapura sot, edhe në botë, por edhe në Shqipëri. Edhe burimi gjitha smundjeve tjera. Pikërisht, ju çfarë ofroni? Unë ofroj ushqim të shëndetshëm, mi jetë të gjitha ato medikamente që kjo mjekësi ju propozon, 3-4 loj medikamente për të ullë glukozen dhe insulin. Unë e thëmë, përdone, këtë ushqim që ka inteligencë dhe e këtëni funksionin e qelizës dhe largoni këto medikamente dhe largoni gjitha ato ushqimet budala që janë sot që është smujnë trupin tonë. Prej 1.200.000 produkteve sot që janë në marketin botëror, prap në 80% o futë shqeqeri në format të ndryshme, që ne kur blejmë market nuk e dim. Nuk e dim. Dhe këto 800.000 atërdel produkte, janë ato që përna smuajnë, e agent, i kom qujtë mjekët, janë agent kryesor të farmacisë, dhe të ushqimit të industrisë të ushqimore, se ajtë përshkrum diqka, së mu është ma shumë, edhe kini në Facebook një nanë që në lion të reqonë fëmijun me diabetni, të të qka të bëjë, pishkon 300, të të vazhdo me insulinë, rritë e insulinë. Ndërkohë që nuk është kjo mënyra për të trajtuar? Jo, kjo mënyrë që të smuët fëmiju për smundjeve kardiovaskulare. Çdo njëri që ka diabet, ose është i diagnostifikuar, ose është ende i pa diagnostifikuar për smundjeve kardiovaskulare, smundjeve mendore.
Po me që përmendët insulinën, llojet e mjekimit, pse thoni që medikamentet, pra ilaçet, janë shkaktar të sëmundjeve? Po, atë provova të shpjegoj. Në Amerikë, kur diagnostifikohet si pikë referuese, për marrëm Amerikën, ku mendohet që janë universitetet më të mira, mjek më të mirë, fillojnë me dy, kur shkoni herën e parë ti përshkruajnë dy medikamente, se nuk janë ilaçe, me që janë toksike, dhe përfundon gjatë jetës me 11. Dhe rezultat i këtyne përdorimit të dyve janë këto nëmë tjera. Edhe nuk quhen ilaqe, po mjekët kanë po ilaqe, po faktikisht janë toksike, se cila prej tyre, edhe nas mujnë, nas voglojnë atë vitet kronologjik, edhe jetojmë 10 vitet ose 20 vitet shumë keqë, du më ho pa energji, të lodhur, të stresuara, se cili pacient, të themi, ose person që ka arte unë, pyetja parë ime, si ndi veten, shumë të lodhur, pa gjumë, nëse po kemi kohë me folë për shembull studimet e fundit, nëse flani pak, të gjithë këta njerëz flajnë pak, atëherë ne shtojmë 30%, jo, po 300 kalori ma shumë marrëm ushqim, konsumojnë, për shkak se një natë për para s'kena flajtë. Dhe me përkthy shqipë, për 10 ditë ne marrëm 3000 kalori ma shumë, pëse s'kena flajtë, e me përkthy ndryshe në vjam është parafërsisht gjysë kile ma shumë peshë. Dhe kjo gjysë kile ma shumë peshë e vjam kryon inflamacion e që nuk funksionon trupi. Dhe sa ma shumë përdorum, e kom thonë një thanje, ma shumë veprojmë, ma shumë përdorum. Dhe në bahmit varur, kështu që është shumë ma kompleksi, kurse kjo mjekësi merët, merë këtë medikament edhe të ullum atë simptomin përkosisht dhe po nuk shkon të burimi pse ka ndodhë. Pytja në mjekësi e kom thonë për përseritit do të ndranë. Pse, po jo ku. E kuptoj, mos merren me pasojat, po me shkaktarët. Dhe veç kësaj, përveç se ka dhe impakt shumë të madh, pra përdorimi i ilaçeve, i medikamenteve, më saktë, siç thoni juve, ka tek pjesa shëndetësore, ka dhe impakt ekonomik tek familja dhe tek vetë pacienti, apo jo? Qëllimi im, po mas këtyne dy vjetë përvojë intenzive, është që t'ju propozoj, do t'ju qoj o letër t'hapur, o bon mod, ose propozimin tim, që më taksat kjo që bon mod, është frizoj rastin, të blokojmë, jo këto, jo, nuk ka nevoj, merët lista e ushqime, për të themi tani unë si Kosovar nga Serbia, qëfar ushqime ne importojmë Kosovë, qëfar ushqime importojmë Shqipëria prej vendet të ndryshme, dhe atu të vujmë taksa, jo 100%, 3000%, të shpetojmë shëndetin dhe të shpetojmë bugjetin e shtetit. Do me thonë, kjo ka logjikë, jo logjikë politike, po logjika shëndetësore du të dominon në vëmendjen ose në vendimarjen e qeverive që mos të smujnë poplin. Dhe, pra propozimi im, që këta ministra e këta kryministra të ushqenë shëndetëshmë për vendimarje të shëndetshme. Vetë ushqen shëndetshme ata, zotin Ramadani, por nuk mendoj për popullin. Ndash tjetë në Amerikë, ndash Kosovë, nëse se kabineti qeveritar, parlamenti, ushqen gabimisht, të gjitha vendimet merën gabimisht, ose afat shkurte, që përshkak të inflamacionit në neuronet ose në qeliza tona. Atër zgjidhjet, le të shërojmë politikanët, pra. Ti shërojmë këta të parët. Po, mas pari du të shërohëm unë, pas taj mund të shëroj dikon. Dikë tjetër. Nuk mu si besonit një doktori që ka pesh, që ka pesh tepër, ose që nuk ka flajt mirë. Ose që ka probleme shëndetësore. Ose që ka problemet. Në Amerikë, mas pakti jetojnë mjekët mesatarja 74 vjetë e kardiologëve në Amerikë. Atër si t'ju besojmë atyne. Se marrin me dekamente. Pyetje shumë e bukur kjo, zotë Ramadani. Do doja shumë që të vazhdonte edhe më gjatë biseda, por e pa mundur, ka që është koha televizive. Por, na jep në fjallin që do të vini sërisht në Hipokrati. Nëse që të një synimin për të kontribue, pa tjetër, ky është qëllimi vetëm i këti programit, të informoje dhe të kontribuje sa më shumë për shëndet për të gjithë. Absolutisht.